A lojmi, lojmi fundit ka përparim Roma, pas ka zavënsu dikush. Ristrukturimi kabinetit qeveris në kryqëtet, nëse mund ta kemi ndalje, përparim Roma. Kanë kaluar 2 vite prej se kemi filluar qeverisje në kryqëtet, këto 2 vite kemi punuar shumë së bashku me ekipin dhe pavarësisht sfidave kemi filluar procesin e transformimit të Prishtinës duke nisur projekte madhore dhe duke përgatitur plot të tjera që do të fillojnë këtë vit e që kanë për synim ndryshimet pozitive në qytetin tonë. Rrjedhimisht ka marrë vendim për ristrukturim të kabinetit qeverisës të kryqëtetit. Në funksion të përshpejtimit të transformimit të kryeqytetit dhe avancimit të standardeve të ndërtimit dhe sigurisë së qytetarëve kam vendosur që të themeloj drejtorinë për transformim. Në krye të saj kam emëruar arkitektin e njohur Ilir Murseli. Kjo drejtori do të ketë në fush veprim të saj edhe zhvillimin e projekteve madhore përfshirë përgatitjet infrastrukturore për lojrat mesdhetare Prishtina 2030. Në fushën e funksionimit dhe menaxhimit më të mirë të sektorëve të planifikimit të urbanizmit kam marrë vendim që të bashkoj 2 drejtori në 1 drejtori të vetme në krye të së cilës do të jetë arkitekti njohur Arber Sadiki. Dua të falenderoj drejtorin e deritanishme të planifikimit strategjik Mimoza Sulejmani për punën dhe për kushtimin e saj profesional. Zonja Sulejmani ka marrë përgjegjësi, nëse ka shumë gjatë, ku me gjetë drejtorin e shërbimeve publike, kam emëruar Bekim Brestovsin, një profesionist me provojë shumë vjeçare në Gjermani dhe Kosovë si drejtori të ri të shërbimeve publike. Bekim Brestovsi sa di është i nisme socialdemokrate, është zëvendës ministri i punëve të jashtme. Pra bashk, që në ka bërë bashkë me nismen. Edhe Jehona Lushoku Sadriun e kam emruar nën kryetare të kryqëtetit dhe ushtruese detyre së drejtore së arsimit. Pra i bje që edhe Donjeta pas ka shku. Donjeta sa që ju? Pas ka shku edhe Donjeta, shumë i gjatë që në ka. Zote... Po, është pjesa veç pak të ashtë qëtë, se nuk... Në anën tjetër kemi ngjecin në fushën e digitalizimit e cila është udhëhequr nga nën kryetarja Zonusha Donjeta Saaciu. Ky projekt siç e dini ka qenë një prej premtimeve të bëra duke dashur që të përmirësojë e modernizojë institucionet e kryqëtetit. Pra i bie zyrtarisht zoti Musliu shkputje koalicionet. Ja pas kanë shkarkuar edhe nën kryetaren. Jo, unë për asnjë moment nuk ndëgjova se lexova se ka prishje as po shkputit koalicionet. Jo, po bësh shkarkime apo për performancë. Veç i bie zëvendësim. Dëgjam, për me bo politiku në besoj që jemi një 5 hapa para po, përparim Romës. Po, ka marrë vendim që të liroj nga detyrat Donjeta Saaciu nga pozita në kryetarës. Edhe pas ka emru Jona Lushoku Sadriu në vend saj. Po, unë e qysh në reagimin tim të parë që e kom bo vetë, do me thonë me një video që e kom postu në rjetin tim social, kom të regu që mas kësaj është shumë e prishme, edhe që pëndodhe, pëndodhe, kom ledzu, domethënë do të më të tregu kryetari që për... Faktur, kur do të prishet koalicioni, po që ka prishet. Kryetari Roma, domethënë po i them që kom ledzu politikisht. Domethënë politikisht kom ledzu, nuk kom marrë me bo politik, kom marrë me punu. Ndërsa në aspektin politik e kom ledzu me ku, edhe në reagimin tim që e kom bo me video, kom thonë që veprime tjera të radhës kanë me qenë një shkarkim tjetër, për mos performancë, kanë me qenë disa vizje kamufluse, saj për këtë veturina me thonë që ata s'dete na tash për rregullojmë, e që që tash për vjen, tash po vjen digitalizimi një performancë tjetër, për thotë, që nuk është bo, e që besoj edhe këtu pastaj nën kryetarja bashkë me drejtore në arsimit, Besianën, kanë me dalë, po besoj me tregu që ka kanë punu, qëre po flasim na, tash për në arsim, e cila jo na, po organizata tjera, do me thonë, e kanë shpallë drejtorinë e arsimit, drejtoria numër ne në krye qytet. E tash, cëla është që, do në kush, në sekret të tjerët edhe jashtë, po e vlerësojnë drejtorinë e arsimit, nishe, drejtoria e shërbimeve publike, pas ka fillu për matë mirë aftë e poshtë. Do me thonë, në kondë arsimit, drejtoria e shërbimeve publike, si matë mirat me performansë e poshtë. Si do që tjetë, nuk është, pa ka rëndësia. Për mu ka rëndësi që, pas kanë fillu shkarkimet prej drejtorave më të suksesshëm. Domethënë publikisht ka dalë dhe ka qenë gjithkohë, domethënë publike që drejtoria e arsimit ka qenë ishi, drejtoria e shërbimeve publike dyshi e kështu me radhë. Edhe ky pra një mesazh të kallëzon që këto duhet vetëm mos me punu. Domethënë mos me punu edhe dush me u pajtu. Mos puno, po pajto me vendime të jenë rregull. Punove, po nuk u pajtove me vendime, cila ti mendon që ki drejt, edhe mendon se është një e keqe, cila dush me. Është gjetur pra si emër i rëndësishëm Jona Lushoku që ka pozitë të rëndësishme pra, po në partinë, në LDK. Pak, shumë pak ka rëndësi, kush vjen me zavëncu me rëndësi është mesajë. Mesajë cili të regën që këtu, në momentin që e nalë një vendim, me cili nuk pajtohësh, në momentin që delë për para një vendimi apo një interesi caktum, atërë të nuk je partneri koalicionit. Që kjo është e kishja? E one menoj që na nuk jetojmë komunizëm, one menoj që